Balli kombëtar këmbgul. Çështja e Kosovës zgjidhet vetëm me luftë. Për nënkryetarin e ballit, Roqi, qeveria shqiptare është e papërgjegjshme dhe e paaftë të mbrojë shtetësitë e saj. Nënkryetari i ballit sulmoi me tonet e forta qeverinë shqiptare, e cila sipas Roqit bën vetëm inventarizimin e predhave që bien në kufirin shqiptar. Për ballistët, sulmi më i fundit të artilerisë serbe mbi fshatin e Padeshit është një akt i hapur lufte ndaj Shqipërisë. Në konferencën e sotme për shtyp të ballit kombëtar, Roqi sulmoi edhe presidentin e Republikës Mejdani si komandant të forcave të armatosura dhe ministrin e mbrojtjes Hajdaraga.